Jeni me Urban FM, sot bashkë me mua është ish drejtoresha e arsimit në Prishtinë, Jonju Shaku, me të cilin do të flasim disa tema të rëndësishme. Fillimisht pyetja e parë shkon kështu. A si ish drejtoresha e arsimit në Prishtinë, ju e keni nisë edhe reformën e arsimit ose e mësimit tërditor. Cilat janë përparësitë konkrete që i keni pa në praktik, edhe pse mendoni se ky model mund me u zgjënu në të gjithë Kosovën? Mësimi tërditor krijon përparësi të jashtëzakonshme për fëmijët, sepse në vend se disa mësime të mësojnë për 2 orë, ata i mësojnë për 4 orë. Vend se që të kenë sport vetëm 2 orë në javë, kanë 4 orë në javë. Në vend se të kanë matematikë veç 4 orë, i kanë 6 orë. Kështu që përforcohen mësimet edhe krijohet një mundësi më e madhe që mësimet me mësu përmes lojrave të ndryshme, përmes kombinimit me sport, me kulturë, me art, me aktivitete jashtë shkollës, me eksperimente shkencore që ju jep mësim fëmijëve dhe nuk ju jep vetëm edukim, po ju jep edhe aftësi, kompetencë. Fëmijëve ju rritet vetbesimi, edhe ju rritet edhe kreativiteti, edhe lidhja me botën tjetër jashtë shkollës. I tu e pa impaktin që ka pas mësimi tërditor në shkollat e Prishtinës, mendoj që duhet të zgjerohet në gjithë Kosovën me qëllim që t'ju japi mundësi të gjithë fëmijëve që ta gëzojnë të njëjtën mundësi. Edhe kjo është praktikë evropiane që është në të mirën e tyre direkte. Digitalizimi në arsim shpesh mbetet vetëm në nivel pajisjesh. Si e shihni integrimin real të teknologjisë në procesin mësimor, jo vetëm si mjet, por si metodë. Fëmijët tonë rriten me qasjen teknologji. Prandaj është tepër e rëndësishme që edhe ambienti i shkollës të jetë digital, të ketë tabela digjitale, kurikul digjitale, me qëllim që me ju mundësu me i kuptu mësimet në mënyrë ma të vizualizume. Ka video të ndryshme për të cilat mësuesit tanë munden me i përdorë për me jau shpjegu ma mirë fëmijëve mësimet. Edhe për këto është tepër e nevojshme që çdo klasë në Kosovë të digjitalizohet. Flasim pak për integrimet evropiane, ku Kosova posedon integrim në Bashkimin Evropian, por procesi shpesh duket i ngadalshëm. Prej përvojës tuaj, cilat janë pengesat kryesore që po e mbajnë Kosovën mbrapa ose pas? Para së gjithash, në Kosovë duhet me u kuptu që integrimi evropian është perspektiv. Ne duhet ta dojmë integrimin dhe të marrim të mirat nga ky proces. Bashkimi Evropian ofron shumë jete, shumë asistencë për ndërtimin e shkollave, rrugëve, infrastrukturës, që Kosova të zhvillohet dhe integrimi të jetë më i lehtë. Prandaj ne duhet para së gjithash t'i shfrytëzojmë këto ndihma që të zhvillohemi ekonomikisht, t'i harmonizojmë ligjet tona me Bashkimin Evropian dhe patjetër të jemi pjesë e familjes evropiane. Kjo është e ardhmja e fëmijëve tanë, me qëllim që t'u mundsojmë që edhe fëmijët tanë, si çdo evropian, të jetojnë në Bashkimin Evropian. U përmend edhe rinia, po du më ndalë të një tjetër pyetje që ka të bëjë me rinin. Rinia po përballet me mungesë të perspektivës edhe po shohim largim nga vendi. Qysh mundën me u kriju mundësi reale për punësim edhe inovacion që me i mbajt rinin në Kosovë? Për rinin duhet me bashkëpunu me rinin, duhet me i pyet ata se çka dëshirojnë që ata të bëjnë. Sigurisht që duhet me u digitalizu shërbimet në gjithë vendin, shërbimet publike, duhet investohet ma shumë në zhvillim, në projekte zhvillimore. Duhet mos mja ka 100 euro, po me investu ka 100 milion euro në projekte që ata të punësohen edhe të krijojnë një jetë vetë. Rinia jonë s'ka nevoj për lëmosh, rinia jonë ka nevoj për mbështetje, për lidhje me shtetet ndërkombëtare, për lidhje me firma ndërkombëtare, me prodhimtari, për trajnime, për aftësim, për krijim të perspektivës. Rinia jonë ka nevoj që me jetu jetën në mënyrën më të mirë të mundshme sikur në çdo metropol evropian. Prandaj duhet shumë lehtë, duhet me orientu ka rinia, mi pyet ata se çka ka nevojë dhe çysh e shohin të ardhmen dhe me ju ndejt afër. Kjo është perspektiva e rinisë. Prej rinisë po dalim te gratë. Në ampik 68% e grave në Kosovë janë jo aktive në tregun e punës. Çfarë politika konkrete do të ndërmirën për fuqizimin ekonomik të grave për te deklaratave që bëhen çdo ditë? Pabarazia ndaj grave fillon në familje. Duhet me pa ndarjen e punëve që kemi secili në familje, trajtimi i vajzave dhe grave në mënyrë të barabartë me djemtë e burrat, po si politik kemi obligim që të krijojmë parakushte zhvillimore, ta mbështesim ekonomikisht gruan, që nuk i bie që ta mbështesim vetëm financiarisht, po t'i krijojmë hapësirë për me punu. Imagjinoni, 70%, mbi 70% të grave nuk punojnë sot në Kosovë. Njëra prej arsyeve është se fëmijët
janë shumë shkurt në shkolla. Për këta e kom pas një motiv shtesë për me vazhdu mësimin gjithditor, me bon krejt shkollat, me qëllim që nanave me ja u mundësu që ato të punojnë, kur fëmijët janë 8 orë në shkolla, gratë munden me punu. Kjo është për shembull një politik konkrete që i mundëson punësimin grave dhe ndarjen më të drejtë të obligimeve ndaj fëmijëve. Kjo është një shembull konkret. Jehon, faleminderit shumë për prezencën në Urban FM, kënaqësi, suksese në këto zgjedhje. Shumë faleminderit për mundësinë.